Kjo është një 50.000 lekësh që me euro sa është, 20 euro ndoshta? Sa është, paka shumë, por që ku është simbolika e kësaj, ato në fakt kanë telefonuar edhe kanë bisedu me Ola, nuk e di ai në taku Ola, po keni bisedu me një tjetër. Kemi biseduar gjatë në telefon, janë përpjekur shumë në fakt që ti kishin pjesë të emisionit, qoftë edhe me një telefonat, qoftë edhe me një intervistë, pse jo të ishin këtu me ne, por deklaruan se nuk donin fare të dilnin në skenë, donin vetëm të jepnin këtë kontribut. Jemi ka e që thamë, që ato nuk e kanë taku as nënën, as Musajin, por të nderuar vëllezër motra shqiptar, janë një çift në moshë tyre. Dhe për vitin e ri kanë marrë një shpërblim 50.000 lekë vjetër. Ne na ka emocionu, ka njerëz që kontribuojnë ndoshta më shumë, po sebepi i kanë sjell këto për Musa Baculin. Imagjinoni një çift në pension që nuk është se janë të pasur, por nuk i kanë dalu kjo. Për t'ju bashkangjit me një emocion të madh, me zemër, me shpirt, për a fëmin e vogël që a i të bëhet jetoj edhe ta përqafoj dhe jërë nënën e vetë në një jetë normale. Këto janë shqiptarët. Çifti i të moshuarve ne na ndjekin nga ekrani, në këto momente dhe ne i përshëndesim dhe i falenderojmë nga zemra.